Shoqata humanitare Feniks në bashkëpunim me donatorë sot ka bërë me shtëpi të re familjen gjashtantarëshe Aslani nga Ranca e Shtimës. Krye familjari Naim Aslani u shpreh mirënjohës ndaj atyre që kontribuan në ndërtimin e shtëpisë. Vallohi shumë tronë, shumë tronë e kramës, shumë tronë e kramës. Shpia vjetër o konë, kushtë tronë, mundësi me maru s'këna mujtën, matë mirë me maru e kore heqë, me këta punë që bebojmë sëtë na, me këto mundësi të una nuk këna mujtë. Po falë zotit të në motron nga kanonda, edhe për që minajem shëqata, Feniks, që në kanë dihu, e kemi ndërtu që shpi, falem dërej shumë të tonë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, maj qete, ma shumë ma mirë, se ku ta bajsh me anë që e vlaudin e kipo, s'ko kullëm i kryu, se në më shtirë nuk kohë. Ndihëm pe i komuna për këtyne, s'ko kur gjejsh nuk kemi, kemi lypen për këtyne, po s'na kanë afru që e dosht i zoti, edhe ke kësmete, edhe në të motrët e ne marun. Donatorët thanë se aktivitetet të tila solidare do të realizojnë edhe në të ardhmen. Kemi fillu me një natë iftarit, me Bajram Vogël e bojmë një ditë, edhe gjitha këtë të kolla për këto. Para një vjetë e gjysë, kemi vendosë, hajde dëshira jonë, hajde bojmë i protasht, tja filluj me të bu të kolla për me maru një shpi ka. Dikush s'kemi pasë për të godzim, po e morëm godzimin edhe e realizum. Për më rena një vit e gjysë, pra që kjo shpi, o maro. Ja kemi fillu prej një vit e gjysë. Shumë mirë, shumë mirë. Edhe gjitha shuqët, edhe pësës janë këto, shumë mirë ndin vetin për këtë rase. Na tani kemi morë informatat prej zëtni, po, po, edhe gjitha janë. Një mendimit me vazhdo këtë aksian. E kryetari i shoqatës humanitare Feniks nga Ferizaj Milaj Mjashari tha se fal donatorve, kjo shoqat po arrin të ndihmoj familjeve nevojtare. Sot jemi në familje Aslani, në Rancë, ku në këtë familje kanë njëstu motet e tonën nga Kanadaja, dhe më të mjera për këtë familje, kuse tjera të shoqata me këtë popot i ka plesu, së po që jenë dhe 16 mjeko së era kështë kështu. Por nuk jenë nërë vetëm me këta, po i kanë dimu edhe vlavë tina në altë atje, së kur dhe tashin edhe pak ma vënë, edhe aty i kanë derdhen 2900 euro, e unë i falenderoj shumë këtë muetra nga Kanadaja, që e kanë morë këtë iniciativë, por e kanë gjithë edhe një shoqate cilda gjithdo cent që kanë dirë dhe ato jenë shku në venin dhe urë. Suku që i potë dhe vetë këto jenë shumë të knoqëne, unë i përshëndes të gjitha ato motra dhe ata vlazen që janë në Amerikë, që janë ndimojnë këtë qëqotë, por në të adinë fort mirë se e kanë gjetën familjen, por edhe qëqota ka punu me vullnet dhe kemi një vullnet shumë të madhë. Shoqata humanitare Feniks deri më tani kanë ndërtuar 183 shtëpi në të gjithë territorin e Kosovës, ndërsa së shpejti pritet që të fillojnë dhe 4 të tjera, ku donator është firma Eliab.